Emocionuese dashurmiq kjo galeri me profesor Dodonën në këtë pjesë të dytë. Profesor, je thesar i madh. Nuk na mjafton një galeri, të kemi zbuluar momentin e durr dhe do të shfrytëzojmë disa sezone, besoj. Ç'është ajo që ke ndor tani se të Nolit e mora? Ma kthejçi nga kamera ta shohim në Noli mbaroi Universitetin e Harvardit dhe mori ato nota që mori. Po. Por Universitetin e Harvardit e ka mbaruar dhe fai ikonica. Ah, mirë, por këtu ka një shtesë, kam një detyrim ta sqaroj për të gjithë. Po. Ai atë që mbaroi Fanoli në Harvard në vitin 1912. Po. Fai Konica e mbaroi në Dijon me 1895. Shi. Dhe në Harvard ai mbaroi shkallën e dytë të kualifikimit, doktoratën ose Master of Arts. Ah, do të thonë një vëmendje. Mbaroi mjeshtrin e arte, mjeshtrin e arte. Dhe kështu që atë që mbaroi Noli në 12-ën, po. Kë e mbaroi në 94-ën, domethënë kemi një njerëz që ka përparim shumë të madh. Dhe ky tani e mbron këtu për një vit dhe është i vetmi student nga të paktët në listën e studentëve të Harvardit që ka marrë vetëm notën A. Nota A është summa cum laude. Summa cum laude, shkëlqyeshëm. Po, po, po. Ai që ka A dhe B, më shumë A, është magna cum laude. I famshëm, i kuptoj, kuptoj, kuptoj. Ne vetëm maksimal vlerë i vlerësimit. Më shumë B se A, siç është Fanoli, 12 gjysma dhe 3 gjysmë B, është cum laude me lavdërim. Domethënë, në të lavdëruar që është Fanoli, është i treti si rang. E kuptoj. Tani Fai Konica, midis tjerave, kryeredaktori i gazetës Dielli dhe faqja e parë e gazetës Dielli, duke filluar nga viti 1922 po? Deri në vitin 26, faqja e parë e gazetës Dielli, ka një karikaturë. Karikaturë e cila u dhiqet dhe drejtohet nga Fai Konica me tekstin e tij. Me tekstin e tij. Po. Por diqiturën është një karikaturist amerikan. Një karikaturist amerikan. Po. Të cilin e ka drejtuar në karikaturë, e ka drejtuar Fai Konica, sepse tër figurat këtu pa. Të karikaturizuar që janë të gjitha këto janë figura shqiptare. Shii. Dhe e ka drejtuar Fai Konica karikaturistin Davidson që është ky karikaturisti. Ai ka karikaturat tjera sa itali, sa gjerma, ashtu amerikane. Po kjo është tamam këtu janë shqiptarët në karikaturë. Tëra sepse janë me emra është Zogu, janë gjithë po, terministat shqiptarë. Kuptohet edhe nga veshjet, nga kostumet. Nga kostumet shqiptare gjithë. Kuptoni? Dhe në fillim ky Shan Zogun deri në vitin 24 po? Dhe Bur Fanolin, me 24 në fund kur ikën Fanoli vjen Fai Konica, vjen Fanoli, ai i tash Bur Nolin dhe Shan Fai Konicën, se është 22, 26. Po, është sipas pas. Kjo